Ish presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, bërë me dije se ka udhëzuar avokatet e tij që t'i kërkojnë gjykatës Tanya Chutkan që të tërhiqen nga gjyqi kundër tij për sulmin në Capitol Hill, si dhe për zhvendosjen e procedurave gjyqësore nga Washingtoni në një qytet tjetër. Është pamundur që për mua të ketë një gjykim të drejtë me gjyqtarin që më është caktuar dhe në atë vend, tha ish kreu i shtëpisë së bardhë në një postim në faqen e tij të rrjeteve sociale Truth. Gjykatësi emëruan nga presidenti Barack Obama në vitin 2014, u zgjodh me short, por është gjithashtu ajo që ka gjykuar rastet e tjera për sulm ndaj Kongresit dhe që ka dhënë dënime më të rënda. Në dy vitet e fundit e njëjta gjykatë ka dënuar për planifikim ose pjesëmarrje në sulmin e 6 janarit 700 persona, me 560 prej tyre që ndodhen në burg me dënime deri në 18 vjet. Ish presidenti ngarkohet me 4 akuzat të reja pas hetimeve nga Departamenti i Drejtësisë lidhur me përpjekjet për të përmbysur rezultatet e zgjedhjeve në vitin 2020.